de që kam kuptuar. Çfar? Që duat të ri për gjithmonë këtu. Dy kamera në dorë, një çantë në kuriz, një çantë këtu. Përshëndetje. Hola. Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Eleana, edhe sot çe kemi? Çe kemi sot? Udhëtim. Udhëtim kemi, edhe një vlog të ri, po edhe udhëtim kemi sot. Do shkoj përsëri në një ishull. Edhe jam tepër e lumtur. Do ja u shpjegoj të gjitha për pak si i mbylla, si e bëm, se nuk e bëra vet, nuk e pronontova vet. Kisha ndim, kështu që ndihem edhe shumë e sigurt për këtë udhëtimin. Jo si udhëtimin tjetër që pat në Gjistri. Shpresoj të shkojnë të gjitha më mirë. Në këtë udhëtim nuk do jem vet. Përshëndet vlogun tim. Hola vlog. Përshëndetje. Përshëndet. Stresi. Mendoni sigur e ta. Përshëndetje vlogu. Jam me shokun tim edhe po shkojmë tani të marrim traget. Ta mbushim makinën me benzinë njëherë. Çfarë makinë ke? Ferrari. Një Lamborghini Urus. Një Skoda Octavia. Lamborghini. Kujt vitit është makina? 1998. Erdhëm të vëm benzinë edhe un pasha të atje. Edhe i thashë a bushe kje? Mirë që arritëm deri këtu. Më shikon shoku im. Edhe i thema është mbëdhur makina. Të fikur e. është fikur makina. Desha pak ta mendoj, ta punoj të truri im. Ta një e përvalove që është fikur makina. Nuk e kam thënë akoma ku të shkojmë. Të shkojmë në Andro. është një ishull që është 2 orë largë nga Athina. E zgjodhëm sepse unë nuk kam vajtur kur, asë shoku im, edhe kam dëgjuar shumë fjalë të mira për këtë ishullin. Edhe me që ishte dhe afër Athinës, thamë se jo. Edhe kemi arritur te porti, nuk e di si ta them, këtu që ikën tregetet, një orë para, sepse ashtu thoshte bileta. Edhe jemi vetëm ne dhe tre makina të tjera. Kështu që tani duhet të presim thjesht një orë këtu kot pa lidhje, sepse unë kam stres edhe them le t'i bëjmë të gjitha të arrim më shpejt më një tjetrën. Ta mi dorim në mes të djelit, kështu, si që më shikoni, të plasim, s'ka që. Kur të marrë makinë, duhet të marrë një ngjyrë të këtij. Shumë po më pëlqen kjo ngjyrë. Jemi akoma këtu. Por, të paktën, morëm kafe. Të cilojemi, sepse më ka rënë djeli në kokë, këtu, në balë. Edhe jam kështu tani, duhet thjesht të flegjum. Më duket dhe do hyp të trageti dhe do fikë. Sa i hypëm nga traget, edhe mirë kishe e dhru në vejt, nuk bara plani, sepse thjesht ishe e uduar edhe nuk dija ku të shkoja, sepse shoku im po qënte makinën poshtë, edhe da mirë dhe dhe shoku, edhe po shkojmë të gjyëm dhe një vënd, dhe ulemi, sepse tragete është plok, sepse që trageti nuk shkon veç në Andro, ban një tur, njërë është Andro, pasaj është Tino, Mikon, ose nuk e dija sun, kështu që bet në ami, shpresu të gjyëm diqka, dhe ulemi, si njërës. A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best. Sa më bën atje? VIP seat. You had the best of love. Maritam! Wuuu!
Se ai parkova makinën, mos më bëj shumë afër sepse e di që dukem keq. Se ai parkova makinën këtu në një fushë, tregoje fushën. Me si e qetëm, kemi erdhur deri në fund të rrugës që ta gjejmë një parking edhe me si e qetëm se iku njëri edhe yrëm ne. Edhe do bëjmë një xhiro tani të gjejmë ndonjë tavern, ndonjë gjë që të hajmë suflaqe, un suflaqe dua për veten time. Të hajmë shpejt e shpejt edhe të shkojmë në hotel, se duhet të bëjmë edhe check-in, ora ka vajtur 1:30 natës. Sepse dikush punonte, kështu që duhesh të nisemi në orën 7 të mbasdites. Ti ne shkatron të gjithë udhëtimin, ti e ke fajin. Lere punën. Mua trego. Kështu do ecesh tani? Do biesh poshtë. Do biesh po, do biesh. E gjetëm lokalin që do hajm. Thot atje ka suvlaqja. Suvlaqet. Po, do hajm. Yrëm në makinë, hëngrëm, do GPS. Edhe tani duhet të ngasim një gjysore që të arrim në hotel. Por nuk është problemi që duhet të ngasim gjysore, thjesht është natë. Edhe neve rrugët nuk i dim. Edhe na thënë që ka edhe pak rrugë të këqija këtu në Andro. Kështu që kemi pak frikë, të shohim si do shkojë. Ju sugjeroj këtë rrugën të mos e bani natë, sepse shikoni që është veç me kthesa në mes të malit, edhe nuk ka as një pikë dritë. Arritëm! Sa arritëm në hotel? Shumë e bukur. Do ju bëj nesër hunturin, sepse do të shikoni mirë me dritën e diellit. Kështu që desha thjesht të hap tani kamerën, edhe t'i flas për këtë udhëtimin që nuk e kam prononcuar vetë, më kanë ndihmuar për të gjitha Avia Travel. Do ja ulë emrin këtu. Mundeni t'i shikoni edhe juve. Folëm bashkë, kam çfarë duam, çfarë duam për buxhetin, për çmimet. Diem që kanë biznesin, janë tepër të mirë. Ja u stra sugjeroj të shikoni edhe juve për udhëtime, ka super oferta edhe super paketa te profili e tyre, kështu që mundeni t'i bëni në Instagram, edhe po jeni të interesuar për paketa, për oferta, për udhëtime, ka super çu. Një sekond, do ja u tregoj. Për shembull, një që gjeta tani sa i hapa profilin e tyre thot: Dubai, 4 ditë, 196 euro. Azje, un 200 euro do më thani jap veç për të marr frym diku, jo që të shkoj në Dubai. Të shikoni edhe këtë vlogun, të shikoni udhëtimin ton, hotelin që na mbyllën, që kam erdhur këtu edhe është natë, nuk duket asgjë, por prap kam gjerur me gojën në hapur. Nuk mundem ta besoj që jemi këtu. Kush erdhi? Si të duket? Super wow. Super wow. Tani themi të shkojmë për një gotë verë, sepse është hapur akoma restoranti. Të qetësohemi pak, të vim pastaj në dhomë, të bëjmë një banjë edhe të flem gjumë. I kemi? Po. Më duket jam njeriu më i lumtur në botë. Amotra, amotra, regulo pak, regulo. Si po ja kalon me motra? Ja kaloj super. Bëj qifti pa motrën, bëj. Ku bëj qift pa motrën? Ku bëj? Jo, s'bëj. Unë nuk do kaloj bukur. Nuk u kënaqe fare. Nuk u kënaqe fare, a? Fare. Pa mua. Pa ty jo. Normale. Edhe unë këtu nuk do kënaqem fare nesër që do shkoj në plazh, në pishinë, në super hotel. Nuk do kënaqem unë pa ty. Vlog të gjithë Eleanës na subscribe. Mësuaj të kaloj bukur ti. Ta kalosh bukur me motrën e meriton, e merituar. Rofsh. Më thash që doja të rregoj nesër dhomën, por asaj mendova që nesër neve do të shkatrojmë të dhomën. Do hedhëm rroba këtë janë dhe unë kur të bëjmë gati sigurisht. Kështu që thash t'ja të rregoj njërë tani. Këtë i hymi, hymi këtë. Do është kaj vati lëngi luks. Këtë ka një komodin të ti, një komodin andi. Të rregoj i komodin të ti. Sigurisht. Edhe këtë i kemi një televizor të bukur, këtë i kemi frigoriferi. Tu kemi edhe gjërat që i thashon që dhe bëjmë ngru muja. Kemi bler edhe një bueno, dy papatina, të kemi për nesër, sepse mund të na duhen në plazh. Frigoriferi në këtu, kemi marë ujra, kemi marë Coca-Cola. Gjërat të nevojshme, do me thënë. Ti kemi dritare, por tani nuk duke bukur pamja, sepse tani është natë, nuk duke që nesër të jo të regoj. Kamen nga në tjetër. Si duke? Si gërgon. Ka edhe një dritari tjetër këtu. Edhe këtu dhe këtë pami shumë të bukur besoj nesër. Këtë kemi do lapit. Do lapit nuk e kam hapur e sunë. Këtë kemi do lapit. Në shumë i bukur do lapit. Të kemi gjera tona që i kemi bërë rëmuj. I kemi lënë kështu. Ska, më si shikoni këto. Këtë kemi edhe një do lapit tjetër. Shikoni. Më e bukur, shikoni. Sa do lapit. E? Shumë i mirë do lapit. Të
Gregori, që kemi air condition kryesore? Po, kemi air conditioner Samsung. Po. Të thani, Gregori, sa e bukur. Edhe tani, po. Që është me dru. Qa planet bukura janë këtë që kemi bërë? Edhe, kalim të pjesë e banjës. Sa banjë e bukur. Sa banjë e bukur. Nuk është dush, kjo? Vask. Vask, po. Kemi edhe që një dritarit bukur, këtu kemi... Na shikojnë nga jasht. Që na shikojnë nga jasht. Shpesh se këtë gjendë dhe një gjithë të ambulant. Dhe që një pacient. Pjesa më e bukur që më pëlqen më shumë te kjo dhomë, është kjo këtu. Shikoni tani çka kanë vënë këtu që ti lash dorë. Një bukur, është nga këto të vjetrat që ka që janë tipike të Greqisë. Kur e pash thash wow, kjo është pasire. Ha? Duket lodhi aty këtu rreth. Kjo ishte konturi. Tani për tani dalim këtu, për do vazhdojmë nesër. Kështu që unë duhet të bëj një banjë tani, sepse jam e gjitha me djersa. Edhe ne do shikemi nesër. Natën. Nga dita tjetër erdhe në dhom, zjuam vajtëm hëngre mëngjes. Unë jam veshur, nuk kam veshur akoma rroba banjo. Po thjesht desha t'ju them që hoteli në mëngjes ka ndryshim total. Është një mrekulli, është një ëndër, sikur jam në një film ndjen. Edhe mëngjesi ishte shumë i mirë. Shkoj edhe Mirjeti ça të deshe. U ktheva tani në dhom. Desha thjesht të falenderoj përsëri Avia Travel, sepse këtë hoteli nuk do ta gjeja kur, nuk do ta mbyllja kur. Kështu që tani që i kam të gjitha thjesht gati edhe kam erdhur, më duket wow, do veshë rroba banjo. Që të shkojmë një herë në plazh edhe pastaj të kthehemi, sepse dua normalisht të shkoj edhe në pishinë që ka këtu, normalisht. Po thjesht tash të shkojmë një herë në plazh edhe të kthehemi pastaj të rim në pishinë, që të jemi më rehat, të shikojmë edhe pak plazhin normal. Erdhëm deri në Andro, nuk do të shikojmë edhe pak plazhin. Aq shumë që isha gëzuar, edhe dueshe tani të më ndodhte diçka e keqe. Kam haruar ato që lyem, domethënë concealer, make-up, buskuq. Çdo gjë i kam haruar në shtëpi. Duket që kur u lyeva para se të ik i lash atje lart, edhe tani nuk kam asgjë, kështu që do ngas shoku im një gjysore të mirë që të më çojë në një farmaci të gjej ndonjë gjë të pispillosem, sepse nuk kam si të nxjerr me mënyrë tjetër të foto këtu, edhe dua të nxjerr super foto këtu, kështu që po shkojmë në farmaci çfarë të bëjmë. Bëni gabimet që bëj unë, mos haroni gjëra në shtëpi, sepse mora një maskare dhe një concealer, 30 euro. Sepse të gjitha në një ishull janë shumë të shtrenta se sa normalisht. Këtë sugjerimi keni nga mua. Qa që të thuash për rrugët këtu në Andro? Kënaqja. Kënaqja. Po, shumë rrugë të mizë. Erdhëm përsëri në hotel, morëm peshira, morëm të që na dueshin, u veshëm si që duhet. Veshë edhe rroba banjo të mia të reja, që i mora në Berluk, që i të regova të video e kaluar që bërëm holin, edhe këtë sorë që t'janë nga Berluku. Edhe të shkojmë në atë plazhin që asë atje poshtë, thamë të shkojmë me makinë, të shkojmë me kamp, në thamë që mundin i të shkoni me kamp. Po janë në 175 shkala, edhe ka pak si shumë vapë, në thinë, ndërko ka 20 grafë, tu ka 30, por barabartë unë në të njëjtën gjendje, thjesht që djersi. Edhe tham le të shkojmë me makinë më mirë, se do plasim vapës, kështu që hajdeni në makinë, hajde. Yeah. What's the worst case scenario? Plan out of your head how it's all gonna go. So you think you got it covered, but there's always something new that you discover you've not thought about. Vëtë ju them që i shikoni gjithë qadrat që janë me shazlone, këte janë dhe i të gjithë janë ullur këtu si njerës. Por fati jonë, fati jonë. Neve jemi këtu poshtë, kemi lënë peshirat poshtë, mirë që gjetëm edhe një qadrë këtu, lartë kokës, ta futëm kokën nga poshtë sepse ka djelë, po nuk nuk kishte shazlone, kështu që athjeshtë paguam 5 euro për një qadrë, edhe ullëm këtu nuk kemi qadrë bëjmë, por mundem të them që deti është
Shumë i bukur. Më duket shumë i pastër, blu. Ujrat janë shumë të bukura. Më kujton edhe pak Milo te mendja ime. Nuk e di pse, mbase sepse ka disa gurë që janë kështu të bardha dhe shumë po më pëlqen këtu. Shumë e voliçme sepse është poshtë nga hoteli që i porim. Frende Espresso. Ma në fund do pi Frende Espresso mbas 5 orë që jam zgjuar. Edhe këtu kemi Alfa, një birë. Po. Na thuaj tani pak çmime, ti themi njerëzve. Kafja ime, bira jote dhe uji. Që morëm Sabanin? 8 euro gjysëm. E, mirë janë. 5 euro edhe 4. Që të kuptoni paka shumë çmimet. Jo, mirë janë këtu. Për ishull janë mirë, janë okej. Kam kapelen time. Do vete pak krem djeli. Kësh kremi? Tu është kremi. Që të mbrojemi. Dhe do rritë të pika thënë time me qëtësi. E pasaj je gati për foto? Jo, akoma. Jo, tani. Po, për pak do jesh gati. Do zdo. Po. Tani që i bërë edhe thojnë, nuk jau të regova. Ka lezet. I bërë edhe thojnë të duarve. Edhe tani duken edhe unazët shumë të bukura. Shikoni edhe nga nga tjetër. Ta regulli unazën që më ka ikur. Po, tani shumë të bukura. Deri tani po zirja disa foto. Shoku im kalon bukur. Si kalon? Po mirë. Me vërtet. Me vërtet, po. Ka një tavernë këtu që është besoj asë 2 minuta me kambja. Është atje. Edhe në këtë vend që jemi, ka veç këtë plazhin, hotelin ton. Kështu që do shkojmë të hajmë këtu, nuk e dim si është. Shpresojmë të hajmë mirë. Komplitemi edhe po ikim. Famja në këtë dyqan mundem të them që është e mrekullueshme. Erdhën pjatat e para, këtu kemi xhaxhiki, këtu kemi dakos. Edhe kjo është sallata. Por këtu brenda në sallatë tani nuk duket besoj te kamera. Por ka një çime. Unë dua ta kthejm sepse nuk e haj këtë gjë. Të gjitha vajtën okay, e kthem pjatën, edhe morëm një sallatë me domate dhe kastravec, që është më safe. Tani shpresoj të jetë okay, të mundemi të hajmë. Erdhi edhe sallata numër 2, më duket okay. Dhe po presim edhe të tjerat. Edhe këtu kemi kalamar. Se talesh me mua? Talur je. Pse? Tzatziki me kalamar. Kalamar me tzatziki, pse çka ka? Pesh me tzatziki, pse? Thjesht nuk din të hash. Duhet të mësoj unë. Elena tani ka vajtur në banj. Më ka çmendur me fotot. As nuk do të mendoj që do vim në hotel prap edhe duhet ta nxjerr edhe atje. Ju sugjeroj mos të ikni kur me pushim me një influencer se do të çmendeni. Arriti edhe bërzolla. Këtë nuk do ta haj unë, kështu që i presim të na thuash si të duket. E hangre, do ikim. Ç'o do bëjmë? Lodha. Si të duk? Është një gjë, vama e me të kam gërë. Mos su talë, si ishte? Si kur ha goma makine. Dukeshe mishi që mori, dukeshe shumë e keqë që jenë këllim. Ma në fund, ora të këthemi në hotel, duhet të fle gjumë. Edhe pasaj të zjojemi dhe të shkojmë të rinjë në pishin. Edhe nuk ju kam bërë akoma hotel tour. Do të bëjmë para se të flemë? Do të bëjmë sot po. A? Do të bëjmë po. E ndrua mandjen, erdhëm në hotel edhe pam tani pishinën që duket kështu si bukuri. Kështu që thamë të shkojmë të zhytemi një herë këtu edhe pastaj të shkojmë të flenë. Selling fan blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is but you got it. Make up in the morning you got dresses in your closet. But you grab them tight you in love with. Si vokalon Elena. Vjen si fami vogël. Duhet të zhytemi. Më jam bërë duart mbas 3 orëve që jam në pishin. Lodhe. Hajde të thajemi. Të bëjmë pastaj. Kam bërë akoma banjo. Pastaj të bëjmë një hotel tour. Kam bërë akoma banjo, kam punë këtu. Te pishina ke bërë banjo. Kam bërë. Po po, lerja të që ditë se ishë që farë brata. I një. Making me better you hotter than pepper. Ulem në balkonin ton dhe popim pak Coca-Cola. Na flit gjumë të dyve, sepse nuk arritëm të flem gjumë. Kështu që nuk e di çfarë do bëjmë, ose do flem do një orë dhe do zgjohemi, ose do flem edhe do zgjohemi nesër. Do shohim si do ta bëjmë. Të haj bukë. Mos më haj fare. Si do duket eksperjenca me avia trave? Si kalon? Bukur. Po, është shumë e bukur. Jo si udhëtimin që planifikove ti të mbyllësh. Ka udhëtim? Të mban mend. Sa? Do të mban mend kur kishe pret bileta për në Budapest. Tani që e them, vaj mend se kisha haruar, i kisha bërë dilin nga mendja ime. Një story taj me Leanën. Po shikonim këtu për bileta, jo për në një vend speciale, po shikonim këtu kot. Gjetëm 2 bileta për në Budapest, edhe ishin shumë të lira. 20 euro personi, vaj të ardhje, më duke diçka e tillë. 80 euro të dyja. Po. Kishte filluar për t'i mbyllur, ta vazhdoj un pak storin. Edhe un isha ndërkohë në punë, punoj atëre kamariere në një lokal. Edhe shikoja un thash mbylli tani shpejt se do na i marrën, edhe nuk do t'i gjejmë
me këto çmimet. Kishim parë për ca bilete që ishin të tipit shkonim të premten edhe të ktheshim të dielën. Mendoja unë që i kisha parë të gjitha data, orat njërën tjetrën, sa shoha perfekte, edhe orat edhe çmimi edhe perfekt, do t'i mbyllëm. I mbyllëm. Sa mirë. Të pyeta unë. A po. I kontrollove orat. Më pyete ti, më pyete ti edhe më se i kontrollove orat, i thashun po ore, se unë nuk do t'i kontrolloj orat. Edhe shkoj te emaili që ata dërgojnë konfirmimin e biletës, edhe shikoj që kam mbyllur diçka të tipit të shkonim të shtunë në darkë në orën 2 të natës, edhe iknim të dielën në mëngjes, as 24 orë. Kështu që i bash edhe thash bravo, jam budalashk, jam ulova, normale, nuk do shkonim për 5 orë në Budapest. Këtë gjëra baj una, prandaj ju kam thënë që për mua është diçka e nevojshme të marr një agjenci të më mbyll të gjitha. Do i sjellim tani gjëra nga ana tjetër, sepse këtej ka edhe pamje, të paktën të shikojmë pak detin. Është ora t'i tregoj pak a shumë hotelin, sepse nuk ju kam treguar akoma zjarë. Edhe tani me video nuk do kuptoni dhe shumë, por unë do mundojmë t'i tregoj sa më shumë të kemë mundësi. Do filloj nga dhëmën tonë. Këto është dhëma jonë, quhet Jea Filoxenia, Jea, you know. Këtu, kur jemi të dhëma jonë që është nga në këtej, kemi dhe një dhëmë tjetër që jetoj njerëzit të tjerë. Edhe këtu kemi një tipë balkon, nuk e di si ta them. Nga kjo anë kemi këtë pamjen këtu, edhe nga anë tjetër kemi këtë pamjen këtu, kur ikëm nga balkoni, dalim nga kjo anë, që kemi këtë pamjen këtu, atje ka një vila tjetër, këtu ka balkonin e njerëzve të tjerë që ja u tregova, këtu ka shezlone, ka rigje, tavolina, edhe këtej është deti, po sa bukur duket edhe tani që bie edhe dielli, duket akoma më bukur. Edhe andi ka edhe një vila tjetër që të kuptoni sa vila ka, është e gjitha kështu, e gjitha me vila. Në atë detin kishim vajtur në mëngjes që ju tregova. Edhe këtej është rruga që dalin, andaj është recepcioni, andaj është pishina. Kështu që hajdeni me mua të shikojmë bashkë. Edhe vila të tjera, edhe një vilë tjetër atje në mal. Atje është restoranti, edhe brenda atje është recepcioni që janë njerëzit që punojnë. Edhe këtu është, më duket, pjesa ime preferuar në gjithë hotelin. Tu është pishina. Pishina është një ëndër. I ka të gjitha, edhe ka edhe pamjen andej. Edhe kjo është edhe qeni i hotelit. O shpirti im i vogël ti. Hoteli është tepër i madh, kështu që ju tregoj gjërat kryesore. Sepse po ju çoja në çdo vit, nuk do mbaronim kurrë me këtë video. Duka këto qera këtu të bukura. Si qëve në Shqip, nuk e di. Stages. Më duket e kuptoni. Kjo është pa kokë, Eliana. Kjo është pa kokë, po. Vërte. Dishka ka rënë këtu poshtë. Lere, nuk e bëra una. Nuk e bëra una. Për zotin, nuk e bëra una. Kja, këtu ka kokë. A, kjo është me kokë, po. Do të regojmë këta më mirë. Ja, si në zjerë mamin, po. Kujde se mu si bje dhe aksaj. Jo, jo. E nëzore? Okay. Nuk e di, nuk kam vajtur diku tjetër. Do të shkojmë andaj. Shkallët që të çojnë te plazhi që ju tregova që parë, më duket. Këtu janë. Këtu janë. Po. Ku e diti? Ma tha Erik. Vajte pa mua. Recepcion. Vajte pa mua. Jo nuk vajta, ma tha. Vajte re, më e mirë kamerën, ç'a shikon para. Nuk e shikoj. Tu kamerën shikoj. Se mos më nxjerr planin kështu, se bëj vet. Më falë la. Tu porash, ç'a do psoj? Flutorosh. Do flutoroj. Shikoni vila, lejte. Janë nga te i lartë në rrugën e vilat. Nuk mbarojnë vilat këtu. Shkojmë akoma më poshtë, hajde. Hajde shkojmë një herë. Mire kisha, këtu janë shkallët. Po, nuk e di qatë temë të një una. Nuk ka rëndësi të flasë una. E shikoni vetë. Plazhi andej është vaj tani. Tani është vaj, tani yja. Tani shkoj edhe yja. Vërtet, wow, do më zjerë foto këtu. Pa tjetër. Të kam lodur me foto. Fare jo. E? Jo. Jo. Asë në qilë. Gjenjen. Knesër dhe më nëzirë është këtu. Wow. Sa dole nga banje dhe shtora të luem pak shpejt e shpejt, sepse ora ka bajtur 9 gjys e darkës, edhe në orën 10 gjys më bëllu të restoranti që kemi në hotel. Po luem me make-upet që e bleva që parë. A, nuk ju tregova make-upet? Make-upet. Dy gjëra mora, concealer, mora këtë këtu, 15 euro. Kot palidhja, unë nuk e kam dëgjuar asë njerë në jetën time këtë markën, besoj nuk kushton normalisht asë 5 euro, por s'ka problem. Po e hap me duar, sepse ju dhe sponge nuk ka, penele nuk ka, kështu që le çka do bëj, do punojmë me këto që kemi tani.
Action. Action. Të filloj të flas. Jam gati. Wow. Para pak make-upin, bura concealer, mascara, edhe buskuqin, që lipozanin që kam, që është e kuqe pa. E përdora edhe për rush. Ta dini, po të ngjeleni ndonjëherë pa rush, ta bani edhe juve. Edhe vesha fustanin tim të zi. E di që nuk shkojnë shapkat që kam veshur. Shapkat. E di, kam marrë taka me vete, por nuk dua t'i vesh. Sepse nuk dua. Përtoj të rritje me taka në hotel. Kështu që mora çantën time dhe jemi gati të ikim. Prit, tim bëndrit ata. Dua t'i them që e ndruam planin, vajtëm deri në restorant. Edhe kishte veç bufet, sepse kjo hoteli mundesh ta bësh edhe all inclusive po do edhe ti hash të gjitha këtu. Kështu që nuk kishte menu që të porosisim, nuk kishte pjata tamam. Edhe tham që deshim të hajmë një pjatë, kështu që tham le të shkojmë në qendër. Kështu që po nisemi për jo për në qendër, qendër atje që ishim edhe dje. Tani kam kuptuar që është shumë i hapur nga çdo anë, kështu që mbaj të gjitha me dorë në këtë moment. Ulëm, me që për drekë ka hëngrem peshk, një dueshe pak pizza, pak pasta, nuk e di, nuk e kam menduar akoma që do marrë. Porositëm pizza, morëm një pizza të dy, ka 16 copa, kështu që jemi okej. Dy kola, një pizza dhe darka është gati. Dy veta dhe hëngrem gjysmën. Gjysmën e lam, do ta marrim me vete, që nuk do ta hajm, po do ta marrim me vete. Duhet të kemi tur. Oh zot, sa kthem në shtëpi, jam e kputur, dua thjesht të flej që unë nuk fjetëm fare sot. Ju thash që do flem, ju thash që do flem edhe nuk fjetëm në fund, kështu që dua thjesht të fik tani. Neve të shihemi kur? Nesër. Nesër. Dita tjetër, Besha, jam gati të shkojmë të hajmë mingjes, po presë shokun tim tani. Desha thjesht të hap kamerën të them që kam veshur tani të njëjtë rrobë që vesha atje që të nxjerr fotot. Edhe unë këto gabime të bëj në jetë, sepse në gjisë kisha vajtur edhe kisha marrë tani una. Një mi rroba banjo, një mi fustane, një mi gjëra që nuk i vesha kur. Kurse këtu që më duen, kam ku t'i vesh, nuk kam marrë asgjë. Nuk e di pse i bëj unë këto gjëra, këto gabime. Po më haj buk thjesht. Avia Travel nuk e di po e kam thënë këtë video, po në mbyllu të linë edhe me mingjes. Kështu që se hapim syrin, shkojmë hajmë atje si dera, edhe do shkojmë pastaj në pishim, të bëjmë not. A, është edhe dita e check-outit sot, kështu që dhe të vim pas mingjesit të mbledhim gjëra, t'i lem në makinë, edhe pastaj mundemi normalisht të rim notin, kështu që do rim në pishim. Është shumë mingjes edhe nuk e di pse kam aq energji edhe flas kaq shumë. Bol. Si u thash është ditë e check-outit. Kështu që folëm me njeri unë që folëm që në fillim që punon këtu. E pyetëm që orë do të talem dhomën bosh që të rinë të jeti bem të gjithë e qërët në makinë dhe do rinë këtu në pishinë. Në thë që orë do ikni juve nga hoteli, do me thënë të ikni fare të shkoni një tragjetin. Tam që tragjeti nisen nga ora 8, po neve do ikëm nga ora 2-3 e drekës që të shkojmë të hajmë diçka ndi, të hajmë drekë andi në qendë. Edhe në tha, mirë, rini, në të ringora 2-3, tha, rini, bëni edhe një banjë, mos ma lini dhomë në bosh, dhe me thënë, të jeni rehat edhe ikë në pasaj, edhe thamë, wow, unë për herë të parë e digjoj këtë në hotel. Në përgjithsi, kurin më shumë morë se sa është check-outi, që check-outi në përgjithsi është nga ora 11:00-11:30, kurin më shumë morë në një hotel, pagon edhe më shumë. Po jo, në tha thjesht rini, mos keni merak, të jeni juve rehat, edhe thash, okej, okay, shumë pëlqen vendi, tani dua thjesht të ri gjithë ditën pishin edhe të mos bëj asgjë sot. Getting on the bus, I got resources with me. Riding on the highway, making plans that are free. Ringing on the doorbell to my girlfriend's house. Town is not even. Bërëm gati, bërëm banjë, erdhëm në makinë, i futëm gjërat brenda. Edhe tani po themi një mirupafshi te hoteli on. Edhe po nisemi për në qendër, që të hajmë bukë, të shikojmë, të gjejmë ndonjë gjë të bukur sot, jo të bukur.
bukur në pamje, të bukur në shije, të hajmë si njerës. Unë vesha tani fustanin tim, tja o tregoj, fustanin tim të ri, jem të treguar, është roz, është e hapur kuritin brapa. Shumë po më pëlqen, kam veshur me shapkat e mia të bardha, nuk e di po më shikoni në këtë moment. Ska gjë, veshe dhe çantën time të bardha, jem super, super gati. Ikim. Ikam. Ikam. Do t'gjell. Pse, Elena? Se kishte kthesa. E qa patëm sot? Qa patëm sot? Makina fillovi bante zhurma. Edhe ngjelëm pak në mal. Edhe... Jo, nuk ngjelëm? Nuk ngjelëm? Thjesht në para bërëm ndales të shikojmë që është. Nuk e dini që është, kështu që thjesht vazhduam edhe dëgjonim në që rrugën nga makina. Shpresim të mos jetë një gjë shumë e keqe. Edhe tani bën tepër vap. Mua më ka bjer dielli këtu në kokë, në mes të kokës. Ku jemi tani, nuk the? Jemi në qendër. Tu në mes të kokës më ka bjer. Ndalesa i parë akullore. Kafja, edhe vajtëm njerë për kafe, sepse nuk në hajsh ashtë shumë buk. Edhe tham të presim pak, të pim një kafe, të rim rehat si njerës, edhe tani jemi në kërkes për një restorant, por me që ishim në rrugë, tham le të shkojmë një gjiro këtu në përrugat që ka këtu të voglat, bukura, që janë të gjitha me bardhe dhe blu, të nxjerrë do një foto, të nxjerrë do një plan, të shikojmë edhe pak ishullin, bërëm një gjiro, por nuk durojt të... Nuk më shikoni fare, nuk duroj të bani gjiro për shumë orë në këtë orar, sepse është 5:20, edhe ka tepër diell, edhe ka tepër vap. Kështu që po shkojmë të ulemi. Po shikoj foto që më nxori shoku im. Ku jemi fillimisht? Të shikoj këtë postoj. Ulem në një tavernë. Është një tavernë tipike e greke. Shikoni, nuk e shikoni, po kupton. Edhe porositëm të hajmë. Më shikoni, nuk jam shumë me oreks, nuk jam shumë me qef, sepse ju thash kam flasur vapës dhe nuk kam gjëra akoma bukur. Mbas bukës besoj do jem e qetë. Do ketë bjerë edhe pak dielli. Kështu që le të hajmë. Porositëm për fillim dakos, kështu quhet kjo sallata, edhe është me feta, domate dhe bukë të thatë, nuk e di si ta them. Po erdhët në Greqi ta provoni dakos, quhet është shumë e mirë si sallatë. Edhe morëm edhe tzatziki, po presim tani edhe pjata të tjera. Ja ku janë edhe kalamarët, erdhën. Ora ka vajtur 7, neve sa u quam nga atë lokali. Hangrëm pivëm. Ka shumë erdo në marera. Banin të gjitha që morën 20 euro. Edhe ishin të gjitha shumë të mirë. Mua më pëlqyen, shokuim një pjat nuk e hangri që mori. Mua ato që mora unë për veten time ishin të mira. Tani po shkojmë te makina, ta sjellim këtu, ta vëmë në radh, që ta vëmë në traget pastaj. Edhe të hypim edhe ne dhe të shkojmë në Athinë. Situata është kjo këtu. Edhe do presim do një orë derisa të jemi në traget. Sa të nisemi edhe unë për toj dua të flegjum. Jam shtrirur në gjithë, nuk e di po e keni kuptuar. Kështu që jam duke të flegjum derisa të jemi në traget. Nuk kam diçka më të mirë të bëj në këtë moment. Sa e rënda në traget, jemi në një divan këtu, pa tavolinë para. Por, të paktën jemi divan, unë i kam hequr edhe shapkat, jam kështu. Kam vënë këtu çantën time. E do të pesë super super gjumë, tani, dy orë të mira do të gjumë. Arritëm në shpi. Arritëm në shpi. Pash. Pash, Melena.